finale të Kupës Ballkanike që kemi luajtur diku me ekip bullgar. Ekip bullgar. Ai ekip bullgar, ai na rrafi dhe e morën atë kupën. Dhe bilës që e periudha që unë ikam pe Shkopi mas disa kove dhe kam një histori me këtë punë penaltis. Sepse kur luajshëm pe Shkopin, pe Shkopia ishte në atë kohë kategori 2, që quhet ose si thuaj sot kategoria parë. Po. Edhe na bën ndeshje me lut në Himar. Shkojmë në Himar dhe ai gardhi që ishte mbrapa me tela këtu diçka tjetër, një gjësha njëri mbrapa, o sharra do të vras. Kthej kokën, shoh njëri me thik. Mos e fut. Ço këmër do të thon. Ai e kishte, të shem thotë mu, do të vras se ki ka penalti Larisës, thotë. Çi? Po më vjen se ku Larisën e. Po ku jam bër? Po ato që ku jam ajo? Po që duhet të shkoj në Himar te tikte, në Himar. Do të gjenë tifoz grek atë. Do të ketë qenë ashtu. Fojsha me vetë, a jam Greqia apo jam në Himar? E zoti madh. Edhe kështu që ka një si historike puna kësaj penaltis. Ndërkohë jart ti pastaj kalove disa këto janë disa fotot gjatë karrierës tu me kush është ku je këtu? Këtu me sa di unë jemi në stadiumin Dinamo. Se në Master Masi sot. Po. Ai duket se është një lojtar i Lezhës, Axhani, a Masi, kam gabim, nuk e di. Peslidhja është ajo. Peslidhës. S'është Rama, nuk është Rama. Jo, jo. Se ka pas edhe rrethet sa sulmues. Jo Kovaçi, ne jo Rama, sa që të bonin gjomën. Mos them se vedi brao e pu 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 pu. Shi çfarë foto bukur është kjo. Kushtë kjo foto këtu, Manush? Aha. Kjo foto këtu ka një kujtim bukur. E para punës herë që është ai i nderi Gimurati. Ah, pra kjo është Dinamo Tirana Partizani. Ky është derbi i madh. Ai tjetri më duket është një hatu, më duket dorsak. Po. Kurse aty që është në mes meja dhe Muratit është Nina Naçi. Nina Naçi është ai numri 3. Po. Dhe ai që është në cep fare është Arjan Bimo. Arjan Bimo. Dhe me sa di unë, këtë neshë ne kemi fitu 1-0. Po, është në këtë fotografie. Dhe shqivu diskutote, mi fjallë që... Që që diskutote atëherë, mi fjallë Tirola Parizoni, fito Tirola, fito Parizoni, basti mëdhë, kasapët e Tironës, së këshin vun bastet mdoja. Kasapët? Kasapët. Pse kasapët më shumë baste? Ato ishim Tironës dhe thershin mishin, këshu që... Ajo ishte në atë ko. Edhe? Edhe... U diskutote do lutë Arjan Bimo, apo Ajri Frashëri. Se Gimurati në kishera haku të gjithmonë në botë e golja. Gimurati kishte i gjojë që po t'i rishe larkë, të kapte në të rapshë dhe s'kishe burnonet e kapshë të tojë me kokë. Edhe kusha hatë, a ishim në për tjerët. Edhe u vendosë që të rritë Arjan Bimo. Po? Arjan Bimo në i thëshim Arjan Akrepi. Se? Arjan i ishte, ke pa ato gjemët që hudhin, që të gjithë njësi në përëdhe. Arjan i ishte, po të vetë mrapa. Bresi fort shumë. Këtë neshje ju ka vu, Arjan Bimo ka pëmajt Gimuratin, dhe Gimurati nga kjo neshje nuk ka lujtë më. Jore. Nuk ka lujtë më, sepse ka qenë trenjer Bekush Birqa, dhe maj me si të shqip, mi fjallin nga Krauk, ne kjo ka qenë pjesa 2, ku ka fun i lojës, kishtë një 10 minuta lojë. Sulmo dhe Partizani për Partizani. Dhe në gjerë për ndrim. E ndronë Gimi? Dhe Gimi me shumë vështirësi doli, me shumë debatet doli, dhe nga jo neshje s'lujtë më. Shishi, që ka histori e burë kjo, se Gimurati me të vërtet të sulmus që ka shnu pa fund. A i po të kapën të rapsh. Këtu është i tjetër... Këtu të është i... Ku i e këtu? Êshtë aty këtë cebi fare. Djaftas. Po. Êshtë pak djaftas e aty. E ke pritur këtë? E ke pritur të tope? Nuk e di, po... Di që kjo ndeshje, a mund tjetë ndeshje me Kavajën, o një ka do ndeshje dhe Florës, që bëjshim në ato... Ose në një nga të ndeshjet që e famshme të Vlorës, që ju pa të thyve, u pa të mprishet e shtyllat. Që që bote stadiumi atje. A e shtyllave është e vërtet atje në Vlorë e shtyllave? E vërtet, a ka qenë diku nga vitit 83. Pa të nfitu një 3 neshe rjesht, një 2 neshe kupem duket edhe i neshe kampionati edhe... Kalim këtë disa foto tani të disa këtu në një ultim ja shtetit. Këtu jemi në Irlandë në Vejot, Belfast. Kjo mund tjetë viti 82, 83. Tani, kjo tani, kjo Tiran ka qënë edhe kjo shumë e egrë, dhe këta përshullin se këto i njofë gjithun, që nga... Po që të t'i them me emrat, t'i them. Ajde, ajde, ajde me emrat, tu se këto janë emrat në dhej. Po duke fillu ka e majta është doktori Manush Thanasi. Po. është ndjerja Limema. Limema. Po marrë të Sibra, Agustin Kola. Mont Gëzdari. Mont Gëzdari.